Këtëte inte ka nisur panajiri i verës në Beograd, që do të mbajt deri në datën 4 shtator, ku i pranishëm ishte dhe kryeministri Shqipëris Edi Rama. A i tha se në Shqipëri ka një rritje të sipërfaqes që mbillet me vreshta, ku përmendi dhe rritjen e eksporteve me Serbinë. Sot këtu janë 22 prodhues nga Shqipëria, ndërkohë që në Shqipëri çdo vit rritet me 10% sipërfaqja e vreshtave. Dhe unë jam i bindur që ky panajir, edicioni i parë i cili mbahet në Beograd, dhe synojmë ta zhvillojmë në mënyrë të përvitshme duke e spostuar nga njëri kryeqytet në tjetrin, do të nxisë edhe plot të tjerë që të përfshihen në këtë aktivitet. Dhe ndërkohë, sot ne kemi një vëllim tregtar mes tre vendeve tona, i cili është nga afro 60 milion. Flas vetëm për prodhimet bujqësore në afro 100 milion. 36 milion euro më shumë se sa vetëm një vit më parë. Dhe potenciali është shumë herë më i madh pa diskutim, dhe këto nuk janë vetë se hapat e parë të një rritje që do tjetë e vazhdushme dhe të një shfrytëzimi gjithmonë e më të madh dobishëm të gjithë potencialit tonë. Ashtu si kundër eksportet shqiptare me Serbinë janë rritur vitin e fundit, flas përsëri për eksportet bujqësore dhe për fertilizator afro 30%. Kryeministri Rama foli dhe për Ballkanin e Hapur dhe tha se ky është projekti i paqes për brezat e ardhshëm. Të gjitha vendet tona janë këtu për të qëndruar edhe pas nesh. Edhe shumë e shumë vite dhe shekuj pas nesh. Dhe zgjedhja e onë është shumë e thjeshtë. Si të qëndrojmë këtu në këtë vend, duke qënë të gjithë bashku në të njëtën lagje të Europës, duke përpjekur të bëjmë këtë lagje më të gëzushme, më të jetushme, më paqësore për të gjithë njerëzit tanë, apo duke hedhur gurë mbi tjegullat e njëri tjetrit dhe duke i vënë flakën njëri tjetrit, siç kemi bërë me shumë vite dhe shekuj.